Ky është Edi Rama. Tani, ky është një hashkabën që nuk e ka shoqin. Ky është njeri i kot, si mund he Shqipnin një palaq, një fytyrë poshtë. O ti ore, nuk më dhimbset mër jetë mu, mër shelbanik, shelbanik ku pas ke qarë. Ku e ke fytyrën ti ore? Ja pas. Unë u tham ju, bani qëndresë, do shashka që na vinë ne këtu, faqen e zezë e paqi, për vete, se në nuk e kina si kom me qanë, ato si thotë ajo zonja, e turp këtë, si e thama. E në tu me përqa protestën, po protestën nuk do e përqaj. Protesta sa ka fillu, Profi është shqiptar, ju du shumë, me gjithë shpirt, me gjithë zemër. Ku është Edvin Palashja, Edvin Miserja, ka ftyra i me me i dalë populli shqiptar para. Patronazhistat, faqen e zezë, paqe, gjithë patronazhistat. Ku ini, ku si, maskarenj, s'u vi turp, s'u vi. Ku të shkoni ju, ku të shkoni, ku të futin më të legena. Uroj gjithë mirat, pashi faqen e bardhë, me ju.